A sufeas më brasindu Se ka një zot. Na, o, Bibi, na veç muzik që do të rbojmi. Muzik të bini. Për të s'ke kombë. Për s'ke dizere. Këtës, këtës. Ua, Kristi. Kristi. Ati që jam, bu. Kjo një rëzik shme. E qëm vëzë. A jo, a jo, po ti e godite aty. Ti e godite aty. Ti e godite, këshu e rëzik. Ua, që me të ti e ti. Kristi, viktima. Kristi, viktima. E kuptuat. Jori, se qatë të bënd. Largoni nga Jori. Kristi, ka mi plas tona. Ik, moja ndej ti. Nuk je shoqa jon tani, ti je ndryshe nga ne. Ishim qi meta këtu. Bora gjon, ishim qi meta. Ishim këtu. Ti je ndryshe nga ne, Jori. Ti afro sa durën e di që nëse unë kam në durën, s'ke që më bën. Ma goditi Jori. E bëri vetë që këtu. Ma goditi me qi meta që këtu. Desi më që bëra gjon. Rëndaj do t'jarru. Jo, që vetë, se i përplasja tjemë. Jo, ma goditi, këshu përplasja tjemë. Jo, ti më goditi mua, ma shdoj më goditi. Po, dhe ti bëre këshu. A, po. Po, po, po. Dorën dhe plumbatën. Vrasi për kontes. Si e bëtë, ha? Shue e... E po e goditja jo. Bani lartë, Jori. Po, a më zbëra gje, po, po, po. Sa më lartë, shkom si jartë, Jori. Mos të kalote dhe ma jonë. Ua, ua, ua. A tja bërë e Kristi. Po si Kristi, më këndi se me... A ti djani a ishte mirë. A të mundi të ashtë më dove. Nuk ma. E dishe që ti më dove. Ka ishte të ndeshëm. Po ti më godit, pëse më godit e qinerë? A tullu matë është delikat. Po së të godita, e nuk plasit e ty. A i plasit kërë godit e ti që ra kundra. Nga, me Jori, kur the mund të kemë fri nga ftyra jote bukur. Ua, ua, ua. Ja. Nuk bëj këshish gjerash. Parën, në që të thëmë. Jo, për janë delikati, më mëse, jo, janë delikati. Qa dua unë të bëj? Unë dua një pje. Spatemi! Spatemi, non! O frisuan ta! Nesër Bajrami? Apo sot? Kur në Bajrami? Nuk e di. Nëse do një të bëjmë një parti për fëmijët tanë, organizohemi të shpia ime. Me biberonë. Në temë që po. Mund të organizohemi, unë si të do një, unë jam e lirë. Ata janë armishtë. Keni kujdes nga taj që s'kanë të lëmbasë.